Në momentin që heq maskën bën një pauzë. Mjekja kirurge në spitalin e Treviljos, e identifikuar vetëm si LB, nuk foli për çastet kur ndodhet në punë, por për ato kur është në shtëpi, sepse edhe brenda banesës së saj ajo mban maskë për të mos infektuar të shoqin dhe dy fëmijët e vegjël. Nuk jemi heronj, thot mjekja, ndërsa tregon se i ka prerë shkurt flokët e gjatë bjond nga frika se aty mund të mbetej diçka. Kur jam duke ju afruar shtëpisë, i them bashortit të largoj fëmijët. Shkoj drejt dhe në banjo, heq rrobat dhe i fus menjëherë për tular. Qëndroj në dush 40 minuta duke fërkuar fort lëkurën me ujë dhe sapun. Pastaj vë maskën dhe sërish fëmijët i mbaj në distancë rrëfen ajo. E dua këtë profesion, por ne si mjek nuk duhet të vihemi në situata të tilla. Ktu nuk ka numra, ka emra dhe mbiemra, ka përgjegjësi. Zona e kuqe duhet të ishte vendosur menjëherë. Studimet epidemiologjike ishin të qarta që nga fillimi në Wuhan. Shkenca nuk është opinion, thot mjekja, duke kujtuar momentet e dhimbshme që pacientët i kërkojnë t'i çojë mesazhet e tyre të afërmve dhe rastin e një të sëmuri që duke e kuptuar se ç'po ndodhte, ju lut që t'i thoshte të shoqes se e donte.